Serbia pa dyshim që mund ta shohë këtë çështje si një çështje me rrezik për të ardhmen, por unë mendoj që është kështu dhe nuk e shikoj kështu, domethënë. Normalisht që në Serbia presin të shikojnë vëmendje çdo gjë që prek raportin e një ndryshimi kufish, edhe që mund përmendet nga politikanë të ndryshëm, por më sa kam parë, domethënë Tirana zyrtarë kanë shumë matur në lidhje me deklaratat edhe qoftë majorancë apo opozitë, domethënë, po kështu edhe në Maqedoninë e Veriut nuk ka politikanë që të kanë parë që të kanë artikuluar raporte lidhur me ndryshim të kufive. Kështu që mbetet një gjë që ndoshta duhet debatuar, është një ide e fortë, mund vendos shumë për forca politike qofshin në Shqipëri, qofshin në Maqedoninë e Veriut, apo në Maltëzi, por deri më sot kjo ide, madje ide e fortë e zotit Kurti, është diçka jo më shumë zë dhe heshtur dhe në Kosovë sot.